Bruna, në fakt në spital në Vlorës e bëri që në dur, kështu që shpresoj shumë mirë që ata drejtorët të vinë atje në rresht të gjithë parët, para fillimit të orarit zyrtar, dhe të ikin në fund fare kur të gjithë të tjerët të jenë në shtëpi. E para, e dyta, Bruna duhet marrë gjithë listën e atyre që janë në punë edhe të filloj me gërshërë të presi gjithë pemët, degët e nepotizmit atje. Në Vlorë, në administratë, se është një histori e madhe në vete ajo. Dhe treta pastaj nuk ta kam në rakun për të tjerat, por këto të dyja po t'i them që të dëgjojnë në vlonjatët dhe të ndjekin këmba këmbës në këto të dyja. Drejtorët do të vinë njerë të gjithë në mëngjes në rresht të bashkia, një nga një të futen atje dhe në orën 7:30 të jenë rreth rrotull tryezës tënde dhe pastaj të ikin në 8 fillojnë punën. Kryeministër, administrata e spitalit nuk ka vajtur asnjëherë në orën 8:01 në kafe, edhe din të gjithë këtë në historinë e qytetit. Dua që të drejtorët e Bashkisë Vlorë të shkojnë në punë në 7:30 në rresht njëri mbas tjetrit dhe din atje. Kush nuk vjen në rresht atje, tiki vi tjetri. Dhe 100 ditë duhet krahasit gjithë tema e nepotizmit.